Liqeni artificial i Farkës është ndërtuar në vitet 1980. Është një nga liqenet më të mëdhej në Shqipëri dhe është përdorur për ujitje. Liqeni lokalizohet në pjesën jugore dhe jug perëndimore të Tiranës. Terreni rreth liqenit të Farkës shtrihet në një sipërfaqe prej 11.000 metra shkatror dhe një gjatësi gjeografike prej 760 metrash linear. Çfarë ofron liqeni i Farkës dhe cilat kanë qenë punët dhe projektet tuaja që në fazën fillestare me këtë liqen? Farka në fakt është parku i dytë më i madh i Tiranës, le të themi, u krijua në fakt me iden për ta pasur një valvul shfryrëse të gjithë qytetarëve që zakonisht shkojnë në parkun e madh Liqenit, që është parku më i afërt me gjithë qytetarët, me gjithë komunitetin atje, por u pa pikërisht për këtë arsye. Si ja për rënë e nisëm duke hecur gjithmonë edhe me misionin që Agjencia e Parqeve dhe Rekreacionit ka, nisëm me studimin e të gjithë Tiranës dhe të gjithë territorit që Tirana mbulon. Pasi u bë reforma territoriale, Tirana u 25 fishua, u bë dhe decentralizimi i pyjeve dhe kullota, dhe gjithë kjo pjesë, gjithë kjo hapësirë e gjelbërt që rrethon Tiranën, i takonte për administrim, i kaloi për administrim Agjencisë Parqeve dhe Rekreacionit. Dhe filluam në fakt të etiketonim të gjitha bazenet natyrore. Tirana është shumë e bukur. Tirana ka shumë hapësira ku ne mund të shplodhemi, të kemi rekreacion aktiv dhe pasiv. Ndaj dhe filluam duke evidentuar atët që ne kemi, pra asetet tona. Janë mbi 17 bazene që rrethojnë Tiranën tonë. Të gjithat kanë rreth e rrotull një natyrë të mrekullueshme. Bazeni më i bukur dhe më i afërt që neve kemi evidentuar është patjetër Farka. Dhe nisi ashtu me ndërtimin e dy pedonaleve për krah digës. Kjo zonë dallohet për biodiversitetin e saj dhe peisazhin tërheqës kodrinor dhe trashëgiminë natyrore. Pjesë e kësaj trashëgimie janë objektet, peisazhet, ekosistemet, habitatet e veçanta, reliket e ralla, specjet endemike apo të rrezikuara. Duke qenë të tilla, ato kanë një rëndësi të veçantë ekologjike, shkencore, kulturore dhe turistike. Sot që flasim neve, po punojmë me një projekt për të lidhur, pra Bashkia Tiranë po bën investimin për të lidhur në një formë unaze pedonalet. Kemi filluar që në 2017, 2016, 2017 ka qenë sezoni i mbjelljeve me popullimin me bimësi të gjithë natyrës që shohim përreth bazenit të Farkës. Nëse flasim për florën dhe faunën e kësaj zone, çfarë ofron? Kemi mbjell mbi 50.000 shkure dhe pemë dekorative në Farkë dhe do vijojmë, është pjesë e fushatës sonë fuqishëm që të mbjellim. Sot që flasim, Farka ka shumë mundësi. Ndodhemi aktualisht në Parkun Helen, është një ndër parqet që kanë ndërthurur dhe rekreacionin aktiv për fëmijë, por dhe atë aktiv sportiv, sepse ishte si trampolin filluese apo startuese e triathlonës. Tiranathlon është një edicion i parë, u bë vjet, pikërisht këtu në Parkun Helen, dhe si vjet është sërish edicioni i dytë në datën 29. Mbi 50 specie, le të themi, shkuresh dhe pemësh, të cilat adaptohen më së miri këtu në Farkë. Kemi bërë në Parkun e Madh Liqenit një projekt shumë bukur që quhet Arboretum, të cilin në momentin e dytë pasi të bëhet dhe lidhja e pedonales mund ta zhvillojmë edhe në Parkun e Farkës. Arboretum në vetvete është një oaz botanik digital, le të themi, por që të nxit që ti të shkosh dhe të ecësh në terren dhe të bësh atë ecjen për të parë tipologjinë. Çdo pemë ose çdo shkurre ose çdo bimë veçantë ka një tabelë e cila ka një QR code që skanohet nga celulari dhe ju jep të gjithë informacionin, pra një orë biologjie dhe një oaz botanik online për fëmijët, për të interesuarit, për të apasionuarit. Po punojmë për të njëjtën gjë dhe për faunën, pra jo vetëm për florën e Farkës, por edhe për faunën, në të dy liqenet në fakt, që të ecim ashtu siç duhet,
për të edukuar, sepse parqet, natyra na tregoi që pandemia na tregoi që parqet janë pikërisht oazi ku neve mbështetemi për të jetuar sa më shëndetshëm. Është një zonë që frekuentohet më tepër nga turistët vendas apo edhe turistët e huaj? Nuk dim ta diferencojmë këtë, sepse janë, do të thënë, masivisht është nga Farka vet, nga zona e Farkës, por edhe zona përreth, por shohim që ka dhe qytetarë të Tiranës e cilë duan një lirshmëri, se parku i madh i Liqenit zakonisht është dhe i mbi ngarkuar në oraret të caktuara, le të themi, dhe shohim gjithmonë më shumë për praktikantët e sportit herët në mëngjes, ose në orët e pasdites, që e frekuentojnë shumë Farkën çdo ditë, jemi në kontakt dhe kuptojmë që kemi dyndje. Do me thëmë, por nuk dim të themi nëse janë të huaj, ka dhe shumë të huaj, sepse ka dhe zona rezidenciale rreth rrotull. Liqeni i Farkës është destinacioni radhës për turistët e huaj të apasionuar pas kajakut. Disa operator turistik ofrojnë edhe shërbime në guida për adhuruesit e këti sporti. Krahas tij ka edhe mundësi për zhvillimin e sporteve të tjera ujore, si peshkimi sportiv, kanotazhi, garat e notit e të tjerë. Por pse jo, për të kaluar kështu edhe një fundjavë, duke shijuar peisazhin që të ofron zona e Farkës. Këtu familjet mund të vinë, të shijojnë natyrën, të shijojnë në ditët e nxehta, pse jo edhe një not në Liqen. Liqeni, uji i Liqenit është shumë i pastër, super i pastër. Sipas analizave që kemi bërë, ende nuk kemi një formë ruajtjeje të Baywatch, le të themi, kështu që kufizohemi deri diku me frekuentimin masiv të notit në Farkë, ose kushdo që do ta bëjë do jetë deri diku i përgjegjshëm dhe i ndërgjegjshëm vet, pra duhet të di not, duhet të jetë i përgatitur. Por po, uji është super i pastër. Ndaj edhe u certifikua si licencë, si bazen për të bërë Tiranathlonën. Familjet mund të kalojnë orë me fëmijët, kështu që jo vetëm këtu në parkun Helen, por edhe në pjesën tjetër nga pedonalia kryesore, ku neve kemi një kënd force, ku ne kemi kënde lojrash, po punojmë me mobilimin urban të dy anëve, të pedonales të tashmë të mbaruar. Pa tjetër që do të kemi dhe pjesë rekreative dhe të bukura, panoramike, kemi një balkonat panoramike që do të bëhet së shpejti, do të mbaroj së shpejti. Janë dy mole të vogla dhe shumë aftësirat të tjera, pra do të ketë bisedka ku familjet mund të shijojnë, ka një barbecue area, ne kemi parë që të shtunat dhe të djelat janë të mbi populluara për dy hapësirat që neve kemi, si për parkun e madh Liqenit artificial, ashtu dhe për Farkën. Por Farka ka, duke pasur këtë natyrën më të egër, pra le të themi më natyrore, ndodh rëndom. Ndaj dhe siç edhe e kemi ofruar si facilitet, si hapësir në parkun e Liqenit, një hapësir për barbecue, ku familjet mund, barbecue është termi modern që ne përdorim sot, por është një hapësirë ku familjet mund të kenë piknikun e tyre me ushqimet e tyre familjare. Edhe tek Farka do të jetë në krye të pedonales nga ana e majt e digës. Kështu që zgjidhni mënyrën që doni të kaloni kohë me familjen dhe në Farkë do ta gjeni.